Një aksident me tretë plagosur është shënuar mes ditën e kësaj së mërkurë në aksin rrugor Korçë-Maliq. Gjëra ka ndodhur në afërsitë të kryqëzimit të fshatit Çiflik. Automjeti tip Hyundai me drejtues shtetasin me iniciale RA është përplasur me automjetin tip Honda me drejtues shtetasin GK. Si pasojë e përplasjes, janë dëmtuar 3 pasagjere të automjetit tip Hyundai, të cilat janë dërguar në spital për mjekim dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Drejtuesit e automjeteve janë shoqëruar në komisariat për kryerjen e veprimeve procedurale dhe grupi hetimor po punon për sarimin e rrethanave të aksidentit, ndërkohë që vetëm një ditë më parë në këtë aks ka mbetur plagosur një 53 vjeçare pas u godit nga një mjet i shërbimit publik.